Ja ku jemi rikthyer në studio, do t'i themi mirëmëngjes historianit dhe drejtorit Muzeut Historik Kombëtar Dorian Koçi, mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Mirëmëngjes, shumë kënaqësi që Faleminderit që rikthehesh në studion tonë, po çfarë ishte lidhja në radhë të parë? Lidhja shqiptare e Prizrenit sigurisht që është, le të themi, organizimi më i përsosur i shqiptarëve në fillimet e rilinjes sonë kombëtare, pasi u zhvillua në Prizren, në kryeqendrën e Kosovës, që ishte dhe vilajeti dhe elementi më i fortë i forcës së shqiptarëve në atë kohë, cilët një aspekt ka mbetur deri dhe në ditët e tona. Vendimet e saj ishin shumë delegatë cilët morën pjesë nga të gjitha anët e Shqipërisë, dhe cilët shprehen drejt për drejt vullnetin e tyre politik në ndryshimet që kishin ndodhur në Ballkan dhe po ndodhin në atë kohë në Ballkan, për të përqendruar se nga do të vente fati i Shqipërisë, dhe vendimet e saj prekën jugun, veriun, lindjen dhe perëndimin e shqiptarëve. Pra ishte hera e parë që shqiptarët në historinë e tyre moderne po përsërisnin atë beslidhjet e vogla që i kishin në kohë kryengritjesh, arritën më në fund që të kishin një vullnet të përfaqësuar tyre politik në një funksion kaq të lartë siç ishte lidhja e Prizrenit, e cila ka mbetur që atëherë guri kilometrik i referencës së vazhdueshme të zgjimit kombëtar të shqiptarëve. Kush mori pjesë? Në radhë parë duhet thënë dhe kur fillojmë dhe rishikojmë me kujdes dokumentet e lidhjes, pjesa më e madhe ishin pashallarët e krahinave të veriut, le të themi, të cilët edhe u bën bujqësit kryesor të zhvillimit të këtij. Pra nuk mund të lëmë pa përmendur Ilias Pashdibrin, që ishte edhe kryetari i lidhjes shqiptare të Prizrenit në fillim, apo dhe pashallarët e tjerë. Kur themi pashallar, sa vërtet pashallar ishin këta në raport me Osmanët, me portën e lartë, se këta prej shumë kohësh kishin hyrë, këta prej shumë kohësh familjet feudale shqiptare, sidomos pas islamizimit që u përfundua, le themi, me luftën e Kretës në 1669, pra kishin hyrë, kishin rreth një shekull e gjysmë që kishin hyrë në qarqet e larta të pushtetit otoman. Dhe si të tillë, ata gëzonin edhe një mbështetje në Istanbul, por kishin dhe një mbështetje lokale, sepse në dallim nga vendet e tjera, shqiptarët, pra pashallarët shqiptarë, kishin mundur dhe ishin zhvilluar pashallarë lokal. Pra, nëse bëjmë një analizë të pashallarëve shqiptarë, do të shikojmë që disa pashallarë, për shembull Bushat Lind, ishin dhe Ali Pash Tepelena në atë kohë, dhe disa pashallarë tjerë ishin produkte lokale, në krahasim të kundërt me pashallarët Vlora, për shembull familjen e Ismail Qemarit, cilët kishin shumë lidhje të ngushta me vetë oborin perandorak, pasi kishin marrë edhe tituj të më lartë si kryeministra, si vezir. Pra, kjo aristokraci, kjo feudale shqiptare, bëri të mundur që në 1878 me Komitetin e Stambollit, pa lënë këtu pa tjetër ideologun e kësaj lëvizje, Abdulbej Frashërin, dhe jo vetëm Abdulbej Frashërin, por të gjithë Komitetin e Stambollit të themeluar në 1878, ku merrin pjesë të gjithë shqiptarët si pas besimeve të tyre fetare, duke përmendur Vaso Pashon, kishte lidhje feja. Mihal Harito. Nuk kishte lidhje feja, sepse në një moment të ndryshëm ata vendosën dhe për të kapërcyer të gjitha pengesat e ndryshme të identifikimit të shqiptarëve me osmanët, vendosën që gjua kombëtare, për këtë arsye ata krijuan dhe alfabetin dhe e Stambollit, pra gjua kombëtare do ishte elementi përbashkues i kombësisë shqiptare. Pse e kam dokumentin e i kanë quajtur Kararname, për shembull turqisht, apo duhet të merrej vesh atje ku duhet të lexohej, ku duhet të. Kjo nuk përbën ndonjë sekret që në fillimet e lëvizjes, le të themi, të lidhjes së Prizrenit, pra në fillimet kur plas kriza lindore, një krizë shumë e madhe me luftën ruso-turke, e cila përfshin të gjitha teritoret, le të themi, osmane që janë në kufi me Rusin, por që ka dhe një ndikim shumë të madhe në Ballkan, sepse mbretëritë e vogla slave të Malit të Zi dhe të Serbisë sulmojnë perandorinë otomane, sigurisht që ka një reakcion nga diplomacia. Sulmojnë perandorinë otomane, po shqiptarëve u binin? Patjetër, nga diplomacia otomane. Atëherë të mos harrojmë që në krye të diplomacisë otomane, kohë ishte Abedin Pashdino, pra nga preveza e Çamërisë, pra ishte ministri i jashtëm i kësaj kohe. Shqiptar, patjetër. Dhe për të realizuar të gjithë
këtë ndërveprim shumë të shpejt, pasi mos harrojmë që këta njerëz ishin edhe njerëz që kishin poste qeveritare në Perandorinë Osmane, u ra dakord në atë mbledhjen e parë të Karanames, në cilin u përcaktuan disa pika dhe në cilën morën pjesë jo vetëm krer lokal shqiptar, po morën pjesë edhe bejler nga Bosnia për të krijuar një të ashtu quajtur lidhje islamike. Mirë, po ky proces nuk eci, sepse në mbledhjen e dytë që u bë, me insistimin e Komitetit të Stambollit, me insistimin e degës së lidhjes shqiptare të Prizrenit në Shkodër, të patriotit Filip Çeka apo dhe të tjerëve që ishin në Shkodër, u vendos që ajo të kishte një karakter të rësisht shqiptar dhe të quhej lidhja shqiptare e Prizrenit. Dhe ky ndryshim eci drejt për së drejtë dhe ndikoi dhe në vetë ndërgjegjen e njerëzve që ishin bashkuar lidhjes shqiptare të Prizrenit, duke dhënë idenë që më në fund po krijuai një organizëm i cili ishte i pavarur. Mos harrojmë, përpjekjet e para për të patur një gjysmë autonomi pushteti lokal kishin qenë me pashallëqet, një periudhë nga 1822 deri në 1831, e cila ishte mbyllur në mënyrën më drastike dhe më të egër nga ana e osmanëve në masakrën e manastirit. Tashmë, pas 58 vjetësh, kemi sërish një tentativë tjetër të dytë, e cila la gjurmë të pashlyeshme, sepse kësaj radhe ajo u shoqërua me alfabetin e Stambollit, me vendimin për hapjen e shkollave shqipe, me ndërtimin, me idenë që të gjitha vilajetet shqiptare të bashkoheshin në një vilajet të vetëm, që në mpunësit të ishin shqiptarë dhe të dinin gjuhën shqipe. Kishte detyrim. Kishte një detyrim. Pra, kemi fillesat e asaj që më vonë Sami Frashti do t'i shpreh në platformën e tij Shqipëria çka qenë ç'është çdo të bëhet në 1899. Mund të themi se dim gjithçka për lidhjen tashmë apo ka pjesë të errta që nuk janë zbardhur ende? Shiko, gjithmonë është e nevojshme në historiografi të rishikohen, të rishqyrtohen burimet historike, përkthimet e sakta, dokumentacioni i Stambollit. Ne nuk mund të themi, domethënë a priori, që çdo gjë është mbyllur dhe nuk ka më. Është një vepër monografike shumë e mirë e profesor ndjer Kristof Frashërit, i cili ka shkruar me 2 vëllime për lidhjen shqiptare të Prizrenit, dhe sigurisht që ka dhe zbulime dhe vendime tjera. I kësaj arsye ishte, le të themi, dhe në vitet 1000 edhe konferenca që u mbaj dje në Prizren, pra midis 2 instituteve historisë, po qofte edhe ekspozita që ne patëm në Muzeun Historik Kombëtar. Do ta pranojmë që ka një ndryshim para dhe pas 90-s, se për shembull para 90-s nuk mësoi që ai është një objekt fetar kur është mbajt lidhja e Prizrenit, por është shtëpia e adetarit e... Sigurisht që ka një ndryshim, dhe ndryshimet janë shumë të mëdha, jo vetëm në aspektin religioz, domethënë dhe fetar, se feja s'përmendej fare. Se feja nuk përmbaj, por dhe në heqjen e shumë emrave të shumë personalitete, të cilët kishin renditur më vonë, që kishin qenë nga figurat më të rëndësishme të nacionalizmit. Hoxhër dhe imamër që... Hoxh, imam, po qoftë dhe patriot të tjerë, të cilët nuk kishin arritur më për shkak se përfshirjes së tyre në ngjarje të mëvonshme, atëherë u ishte hequr emri dhe që sigurisht që nuk figuronin më. Shikoj me pikpamjen edhe të një lufte klasore, pra të ngritjes, pra shikojshin disa vendime që u morën për mos mbledhjen e taksave, tentoheshin që të gjykoheshin sikur ishte një vendim i marrë në mirë, po në fakt ajo nuk ishte të bënte me këtë gjë, ishte larg lidhja në një përpjekje të tillë ideologjike, ajo ishte thjesht një përpjekje e vullnetit të popullit shqiptar, i cili pa që aleatet e tij më të ngushtë ose të paktën çfarë po thuaj në gjithë diskursin politik prej kaq vitesh si Perandoria Osmane, në atë kohë që hiqej edhe sigurisht mbrojtësia e tyre, arriti dhe bëri Shqipërinë plat shtregu. Mos harrojmë që riformatimi dhe rregullimi i Ballkanit, i çështjes ballkanike, ka filluar nga dorëzimi i Ulqinit në vitet 1881 dhe gabimi u korrigjua në vitin 1999, po prap nga perëndimorët, pra të cilët kuptuan në 110 vjet se çfarë kishte ndodhur, çfarë padrejësie, duke dhënë territore të cilat ishin etnikisht nga ana fetare, nga gjithçka tjetër, nuk përbënin dhe nuk kishin as edhe një lloj lidhje me vendin ku bashkangjiteshin, dhe
I gjithë ky proces në 110 vjet ka shënuar në fakt dhe një etapë tjetër të nënkuptimit të çështjes shqiptare, sepse edhe këtu duhet të dalim. Ka shumë njerëz sot cilët marrin çështjen kombëtare të vitit 1878. Çështja kombëtare evolon, nuk është një me të njëjtat premisa, 878-a, 1912-a, 1920-a, 1946-a, 1991-shi. Sot çfarë kanë shqiptarët? Kanë pikërisht integrimin Europian si i vetmi vend ku garantohen të gjitha liritë e tyre individuale dhe kur ka më shumë liri në Ballkan, liri individuale për njerëzit, atëherë sigurisht ka dhe më shumë paqe dhe sigurisht që faktori shqiptar faktorizohet më tepër sepse arrin dhe merr të gjitha drejtat e tij, siç kemi parë Kosovën, shqiptarët në Maqedoni dhe kështu me radhë. Po mund të themi që pati sukses apo pati sukses të pjesëshëm kjo lidhje, në qëllimet që i vuri vetes dhe sa i arriti të realizoj? Shikoj, gjërat në historiografi maten, do të në momentin kur jetohet dhe përjetohet ngjarjet, asnjëherë nuk mund të mendohet që se kush do të jetë impakti i tyre dhe a është një impakt i cili menjëherë do të japë zhvillim. Ajo pati një zhvillim shumë të madh, një sukses i cili u pa dhe më vonë, sepse në radhë të parë faktorizoi shqiptarët si një kombë vete. Deri atëherë ata nuk njiheshin të tillë, njiheshin të ndarë sipas sistemeve të mileteve. Pra, e dyta, u bëri të mundur dhe u tha fuqive perëndimore që nuk mund të vendoset mbi fatin e kësaj popullsie. Pra, të gjitha ato memorandumet që u dërguan, qoftë Lordit Beaconsfield, pra të Britanisë, pra D'Izraelit famshëm, që shumë herët kishte vizituar dhe Shqipërinë, qoftë memorandume fuqive të mëdha treguan ekzistencën e një popull, qoftë vendimet Hoti dhe Gruda, Plava dhe Gucia që nuk u dorëzuan, Urqini që u dorëzua me luftë, po qoftë edhe mos lejimi i rregullimit të territorit në jug të Shqipërisë, pra mbrojtja e Artës dhe Prevezës dhe kështu me radhë. Në këtë moment që më vonë pastaj treguam për 3 vjet që kjo popullsi nuk do të ishte kaq tolerante ndaj ndryshimeve që mund raport me ndodhin. portën e lartë. Pse nuk dëgjonte porta e lartë këta njerëz që i kishte funksionar, ministri i jashtëm e kishte shqiptar nga këto vende. Kaq probleme kishte. Sepse zakonisht, po patjetër, sepse në vizionin e portës së lartë asaj kohe ekzistonte mbajtja e korridorit shumë të rëndësishëm të lidhjes perandorisë osmane nëpërmjet Maqedonisë me Bregdetin e Adriatikut. Lënia dhe dhënia pavarësi e një popullsie e cila në atë kohë ishte 70% e besimit islam, pra musliman, do të thoshte që të fillonte një proces i shpërndarjes të këtyre vendeve, qoftë të Bosnjës, qoftë Shqipërisë, gjë e cila do të silte dhe shkatrimin e perandorisë otomane dhe rikthimin, ashtu siç u rikthye në 1913 në kufit e saj. Kjo është një nga arsyet e cila ishte një nga dilemat që vazhdoi për një kohë të gjatë në lëvizjen kombëtare shqiptare, në të cilën nëse të huajt popujt e tjerë Ballkanit e kishin më të lehtë, sepse kishin një solidaritet fetar me të cilën ngrinin dhe diskursin ose rithirjen e perandorive të vjetra shqiptar, i mbledh të kryqi. Popullsia shqiptare, ideologët e saj u munduan në gjuhën shqipe dhe në figurën e Skënderbeut, që e pranuan edhe musliman edhe të krishterë. Pra është figura përbashkuese që ishte dhe në këto aspekte nuk ishte faj i këtyre patriote. Ata mundën me njëherë pas lidhjes shqiptare të Prizrenit arritën të marrin hapjen e një gazete në gjuhën shqipe, pra Drita Dituria që u hap në Stamboll, hapjen e shkollës së parë shqipe dhe lejimin e botimit të shkronjave të librave me abetare shqip, e cila në të vërtet krijoi një lloj tjetër ndryshim. Për herë të parë shqiptarët po merrnin një shkollë që quhej civile, nuk po merrnin një shkollë fetare. Pra, nuk ishte një shkollë e një komuniteti ortodoks që flitej shqip, e një komuniteti musliman që flitej shqip, apo dhe ka shumë rëndësi ky vendim dhe ishte si pasojë e të gjithë presionit që kjo klasë politike e cila ishte atashuar në perandorinë osmane u mundua për të treguar. Por në thelb neve jemi qenë njerëzore dhe duhet ta pranojmë bashkë ekzistenca me perandorinë kishte edhe disa përfitime për këtë klasë feudale shqiptare. Mos ta harrojmë që në kërkesat e lidhjes ose në memorandumet e jugut thuhej që ne nuk do të dorëzojmë as edhe një pjesë të vilajetit e Epirit dhe Tesalisë. Në Tesali nuk kishte shqiptar në atë kohë, po kishte shumë pronar shqiptar, antar të këtyre familjeve, të cilët kishin shumë çifligje dhe që nuk dëshironin që këto në një shtet të arshëm grek që do t'i bashkangjitej, do të thënë ti
humnin. Kështu që ishte e drejta e pronës në këtë kohë prevalonte mbi ndjetësinë kombëtare dhe ky është një fakt i njohur. Do ndalemi pak tek ekspozita çfarë përmban? Patjetër, me shumë kënaqësi. Së pari unë dëshiroj t'ju falenderoj sepse më jepni mundësi për të treguar dhe për t'u bërë thirrje njerëzve e janë në muze për të parë diçka që është e veçantë, është një ekspozitë e organizuar. Ne duhet ta pranojmë interesi i ushtuar për muzeun. Patjetër, do të thënë të paktën edhe nëpërmjet punës son, punës së stafit, në radhë të parë, do të thënë, por edhe dashamirësisë e medjave, të cilat kanë treguar një dashamirësi të vazhdueshme ndaj ngjarjeve dhe ekspozitave që hapen në Muzeun Historik Kombëtar, kemi një lloj shtimi të gjithë interesit të popullsisë. Atëherë ekspozita e lidhjes ka në mënyrë kronologjike gjithë zhvillimin e lidhjes shqiptare të Prizrenit nga 10 qershori i vitit 1878 dhe derisa ajo thyet në mars të vitit 1881, ka objekte origjinale të patriotëve shqiptar, pra është xhamadani i Mitsa Kolit, i cili është i ekspozuar për të parë, domethënë, pra i gjithë ajo figurë legjendare që ne e njohim nëpërmjet portretit të Salishi Jakut, tashmë është xhamadani, janë objekte të Alipash Gucis, të komandantit të forcave shqiptare që mbrojti Plavën dhe Gucin, është objekti origjinal pena dhe kalamari të Jeronim Derazit dhe Sami Frashit, vetëm të mendojmë që në vitin 1879 ata kanë patur një korrespondencë pikërisht për lidhjen dhe mund të mendojmë që ajo letër e famshme e Sami Frashit pra është shkruar pikërisht me atë kalamar, me atë pen, po kështu janë dhe armë të ndryshme të periudhës në cilat tregojnë se shqiptarët nuk i morën shumë lehtë vendimet e fuqive të mëdha, por dhe ana ushtarake vetëvendosëse. Dhe besoj se është një ekspozitë e kompletuar që ja vlen shihet dhe që sigurisht ne mirëpresim të gjithë moshat nga mosha 5 vjeç deri në moshën 95 vjeç. Ne të falenderojmë që vjen dhe flet sa herë të ftojmë për të tilla çështje që duhen trajtuar. Do të ndalim në pak reklam dhe do të themi të flasim për rrugët, për infrastrukturën. Durrës, Tiranë-Durrës nis sot puna me afrim qendrën vetëm pas pak.